Përçka na bashko neve? Sejdeja. Pa ma parasysh kush je? A je shqiptar, a je tyrk, a je ashkali, a je rom, a je egyptian, a je amerikan, a je musliman vetëm, a je gjermon, a je musliman, a je kinez, a je musliman. Çka na bashkon? Çka i bashkon muslimant? Sejdeja. Ni kible, ni drejtim. E kena. Atëre pse kjo përçamje në mesin e njerëzve? Pse kjo coptim mesin e njerëzve duke kuptu dhe duke ditë që na i drejtohemi një kible krejt? Pse mu coptu dhe mu përçam musliman kër e kam Koranin dhe Sunetin mesin e tyre? Atëre kur muslimant e kanë shu Koranin dhe Sunetin, e kanë shu mësimet e pejgamberit dhe i kanë shu mësimet e Resulullahut, ka ardhë përçamja në mesin e tyre, ka ardhë dushmën lokun në mesin e tyre, kanë ardhë shumë negativitetet të ndëruar vëllezër, sot ymeti Muhammed Peshini dhe vetë kosht. I ftofshëm, muslimant je ftof, në ftof sepse arsye është nuk ka namaz, nuk ka islam, nuk ka din tamam qysh duhet, nuk ka të kuptim fejes, a i po falet, ndoshta shkon gjami, i fal 5 vartet, ndoshta raportet i ka mirë me Allahun, por nuk konsiderot kjo raport e mirë me Zotin, qofse ti dhe une si kena raportet mirë, me familjarët si kemi raportet mirë me njëni tjetrin, shfar raportet kjo është. Pasa ka thonë Allahu Zawxhel, inna akramakum indallah yatqakum. Ma i miri për juve është ai cili është ma i devotshëm të Allahu Zawxhel. Jo ai cili është ma i pasur. Ai cili është ma i devotshëm, i cili ma shumë ja ka frigën Allahu Subhanu wa ta'ala. Ai cili është ma shumë i përkushtum në fejen dhe në dinin Allahut. Ka raportet mira me Allahun, po ka dhe raporte, ka sjellje moral edhe me të tjerët, edhe me njerëz, me babën, me nonën, me xhamatin xhami, me njerëz rrugës, sjellje etik. Moralit. Ka qenë pejgamberi i tillë. Kërë kanë pytë Aisha radiallahu anha, oj Aisha, kefe kanë khulukun nebiji sallallahu alaihi wasallam, si ka qenë akhlaku sjellja e Muhammedit alaihi wasallam, ka thonë el Kur'anu temshi ala el ardh, Kur'ani i cili hecë në fyrë tokës. Allahu na përmisoft, Allahu na udhëzoft, Allahu na udhëzoft neve e me neve udhëzoft edhe familjarë tonë.